Liga Unike në basketbol për meshkuj do të luaj fazën finale në Vlorë nga 27 deri në 31 mars. Në këtë edicion të veçantë, turneu do të sponsorizohet nga Sigal Unika Grup Austria dhe UI Lajthiza. Presidenti i FSHB-s Avni Punari nënshkroi këtë të premte një marrëveshje sponsorizimi për Ligën Unike, ndërsa zbuloi detaje interesante nga aktiviteti. Do jetë dhe drejtori i përgjithshëm i FIBA Europës për arbitrat, pra arbitrat kësaj radhe janë në nënvëzhgim disa fish. Vetë drejtori i Europës do jetë pjesëmarrës gjatë gjithë garave. Pasi nënshkroi kontratën me FSHB-n, foli edhe themeluesi dhe presidenti UIT Lajthiza Hajri Elezaj, i cili u shpreh se do të qëndrojë pranë sportit të koshit. Ju urojm sukses sportistave nga ar, të bëjmë më të mirën në shërbimin tonë dhe në mbështetjen ekipit dhe Unikës kombëtare të basketbollit. Bashkia Vlorë do të mirëpres kompeticionin bashkëkombëtar të basketbollit që ka një rëndësi të veçantë dhe për këtë foli shefi i klubit të flamurtarit Klevis Kaso. Vlora është angazhuar që ta presi këtë garë që unifikon sportin e basketbollit ndërmjet trevave shqiptare. Falenderojmë të dyja federatat respektive që janë angazhuar që të bëhet në qytetin e Vlorës një ligë kaq e rëndësishme për të gjitha trevat shqiptare.